Përshëndetje miq, mirë se vini në studio live edhe për sot. Do jemi në këtë transmetim të drejtpërdrejtë nga ora 17 deri në orën 20. Do flasim në pjesën e parë për situatën më të fundit me Open Balkan, ku Shqipëria ka deklaruar se për Shqipërinë ka përfunduar misioni në Open Balkan. Zoti Rama do të fillojë duke filluar nga dita e nesërme edhe një tur takimesh në Ballkan. Ndalesa e parë do të jetë në Prishtinë, më tej do të vijojë në Beograd, në Sarajevo, në Podgoricë, por edhe në Shkup. Ndërkohë, Zoti Kurti ka deklaruar se nuk do të apresi Zoti Rama, ndërsa Zoti Rama me shumë gjasa do të akoll me përfajsues të tjerë të opozitës. Pikrish për këtë, por edhe për vizitën e ish presidenti Bill Clinton, do të flasim në pjesën e parë dhe situata me fundit në Kosovë. Do të vijojmë në pjesën e dytë duke ndarur të situata me fundit kriminalistike në zonën e Fushkryës. Janë rikthyer përsëri atentatet, një zonë e cila ka her pas herë problematika. Dhe përse ndodhin këto problematika, do flasim në pjesën e dytë, pa harruar në pjesën e tretë, si çdo të mërkur, për ekonominë, debati pro dhe kundër me kolegun Çoçoli. Fillimisht pasi të njohim me tre të ftuarit që do kemi në pjesën e parë, shkurtimisht do kalojmë te titujt. Çdo maturant do të nisi studimet në mjekësi, do duhet të firmosi një marrëveshje që detyron të punoj 5 vitet e para në Shqipëri dhe pastaj do t'jepet diploma. Sa i përket studentëve të viteve të tjera, ata do zgjedhin nëse do punojnë 3 ose 2 vite, apo do të paguajnë koston e plot të studimeve. Deputetja e PDK-s Ganimete Musliu e cilëson i natë personal refuzimin Albin Kurtit për të takuar me kryeministrin Rama nesër në Prishtinë. Në emisionin Kontrast në Report Televizion, ajo tha se Kurti është një mashtrues dhe sjellja e tij do t'i kushtojë Kosovës. Një ditë pas atentatit ku plagosën dy fëmijë të Gentian Betjas, ish polici me precedent penal nuk po gjendet për të marrë në pyetje. Walter Bami dhe Maklen Haka u liruan pasi mohuan konfliktet dhe thanë se po flinin kur ndodhi krimi. Pushuesit në plazhin e Ranës së Hedhur në Shëngjin shpëtuan nga mbytja një 7-vjeçare që po lahej në det. Pushuesit ndërhyjnë ta shpëtojnë dhe nxorën nga uji. E vogla u dërgua për mjekim në spitalin rajonal të Lezhës dhe është jashtë rrezikut për jetën. Euro vjen shvlerësimi rekord duke kumbyer me 104 lekë. Eksperti i ekonomisë Eduard Gjokuta i tha në Report Televizion se qeveria duhet të ndërhyjë në treg duke bler euro dhe se duhen zbuluar arsye se pse vjen kjo ulje.